Kush edhe sepse kemi shumë kohë, shiu breshëri nuk ndalë. Si çfarë thot? Është interesante të dalim aty afër. Është e habitshme ma dërgon një kolegu im gazetar. Është e habitshme se si institucionet larta si gjykata kushtetuese marrin një vendim për të legjitimuar vendimet e një regjimi që u cilësua si regjim kriminal e gjenocidal nga gjithë bota në atë kohë. Më pak e habitshme është përkrahja që Hashim tha që i bën këtij vendimi, duke qenë se për këtë të fundit jemi mësuar që më shumë se një mungesë ndjeshmërie, shohim një gatishmëri për të hapur, një gatishmëri të hapur për të japur territore në pushtete lokale brenda e jashtë vendit. E 2016-26 maj. Tani çat i themi kësaj? Ishte konteston këto që ka thonë. Do thot, jo, konteston më herët. Një këshill, një kafshat, edhe çysh ka qef një eksponent e opozitës tashmë thonë, duhet me pas kujdes se tani po han çurshia që pithu. Unë këto s'pe kontestoj. Kujdes nga fjalët e mëdha se pastaj veprat edhe nuk po tregojnë çipi për cilë ato fjalët e mëdha. Nat ko kur këtë deklaratë ka thonë vetëvendosja, u zhdasht ket me kujdes trajtim të kësoj çështje a ka zgjidhje juridike, sepse kjo s'ka. Sot çka ka bë me letrën zonja Gërvalla, ministja e punëve të jashtme, nuk është asgjë më shumë, asgjë më pak se administrim i një vendimi të prerë të gjykatës kushtetuese. Ndërsa përsa i përket vendimit apo mendimit të vetëvendosjes në relacion me këtë vendim, këtu e ka gabim zoti Abazi, sepse vetëvendosja nuk ndron qendrim. Zoti Kurti nuk tha që unë tash pajtohem, sepse tash jam kryeministër e kur jam kon opozit, atëherë kum pas mirë tash e kam kesh. Në të dyja rastet ai tha atë që e ka thonë. Nuk pajtohem, nuk kum duket në rregull. Është i çuditshëm, por është ai që është, sepse është i marrum nga një institucion ndaj të cilit tash këtu ku e ka thell gabimin zoti Abazi që mos ta tham se është pak problem, i thonë një demokrat, zoti Tabozi, se është i vërtetup si demokrat, po prandaj po del i çuditshëm këto. Si me thonë, po del kontradiktor. Kur qohën krejt rren, me thonë, mire ki, se është sundimi i ligjit. E mire ki, ndërkombëtarët dhe që ta që na po dojna me shku, që ta që e di shko demokracia, që ta që ka punu zoti Tabozi me ta 30 vjetë. Që ta që janë alfa dhe omega demokracisë të një mire ki, këj vendim është i zorshëm, por është i domosdoshëm për sundimin e ligjit. Ambasadori britanik, e këj amerikan, këj zotnia që ke Eskobarit një jetin sen, e ambasadori bashkimit evropian, dhe gjithë mis dhe aleatët të cilë nuk janë nga lindja, nuk janë vende autokratike dhe komuniste, po të thonë e ki respektu një vendim gjykatës, sa do që politikisht e shë zotja Abazi këto gabimisht. Po në që se këthet edhe zoti Abazi i fell në vete, besoj që e din, që në që se shen nga këndi i shtetëformimit edhe nga këndi i vendimit të domosdoshëm, po që nështëta dhe hup, atje taj militant i fundit, hup po ena, apëtën se njëtë është medalju, atë një është le se zoti Abazi mund të volë një kure në politikanit, sepse është politikan. Mund me thonë, ati që ka tashune po penjeki këtë vijen tradicionale të djathë, të patriotizmit të pendeshes ku nuk ban kishë sërbe me i dhonë tokë, po s'ban, vendimi është i Miloshit, është, po ku është konë a i njeni 85 i gjykatës së Arta Ramës, Robert Karolani që është Amerikanë, së konë rusaj, ka vendos në njeni 85 vendimi 2016 që nuk kam paraqit as komuna Deçanit, as ndërmarja shëshnore Apiko dhe Iliria, as AKP-ja asoj kohë, krito 4 ndërmarje të ndryshme, njëna shtetnore, dy shoshnore, edhe njëna komunale, si komuna Deçanit, nuk e kanë shfrytzu të drejtën, as mu anku në vendimin e apelit, dhe e kanë hup të drejtën juridike ligjore, tashna, apo dojna mu bo shtetë hajgare, apër e me. Do të duhet mu koncentru, mas pori mi anis, prej hakijës, pitha makisë edhe unë e njofë, moti edhe kam respektin ndajti, prej hakijës, e të poshtë opozita, duhet mu koncentru, a ka po mirë tash e ka po bushtetasin, a ka po kesh, do më duhet mu koncentru, sepse mos ta kish bo, pishot tash opozitën të quk, të pesht, të bo zhurm, të e bo zhurmusin të dhonë, a, ja, kyna lapa i këshilt Evropës, a tash pe abstrahojnë, pe minimalizojnë, e që tash na, e kena pas probleme me gjykatën kushtetuese, ku të na qojnë Strasburg, që ishe tha zotja Abazi ma erët, tash ka mu bo kiameti, se kanë mena këty kretokat, po në që se
ti është dosh me menu këto kure këna themelu institucionet. Pëm? E për këto në ashtë asë për, edhe për këto i ka vojët atë lidhja. Gashi po thotë koncentrohuni si e doni kurdin, a doni bursetas, po. A doni si bursetas, a si lider partijak. Si lider partijak edhe mund është mës me dosht. Se i kini do rrugë. Tani, në artikullin 7 të marveshjes Bruxellit, prej 11 pikave,